që janë shëdi është i paparashikueshëm, që janë shumë bindë. Masi javë që ndodhi mu, i ndodhi njërit 50.000 euro. Sot kemi me realizu një intervjis me një personaj të njohur edhe në Kosovë, Andrea Gjura, që vjen nga Shqipëria, por që ka qenë një reality show këtu në Kosovë, 4 muaj edhe ka shku deri në finale, prandaj njifet edhe këtu. Po historia e tij me Fisnik Syrin është diçka shumë interesante, se qysh u njoftu me to dhe qysh Fisnik Syla e ka bind me investu dikon mbi 20.000 euro në një biznes të diamanteve. Unë jam Andrea, jam nga Dibër dhe jetëm në Bruxelles. Edhe kam qenë me një fest shqiptare këtu në Bruxelles dhe atje jena njoftu. Më ka ardhë edhe më ka folë edhe kështu në isti pasaj muhabeti, kurse edhe pasaj më tha për biznes diamandi, dhe më thonë me bo biznes, dhe më thonë herë tre, dhe më thonë fut për shemur ka që me rra ditë tre fish. Do thot logika ka qenë që nëse i fut 1.000 euro ose 5.000 euro i merë 3.000 ose 15.000, apo? Po, kështu ka qenë, po. Me çka ke qenë duke u marrë në atë koha, ke qenë diçka në njëjtin biznes? Jo, kam qenë marrë me punë, ndërtim. Do të thotë vetë të ka leverdis kështu si ofertë në shta me investu? Po. A ke njoftë Fisnik Sylën paraprakisht? Jo, bre, se kësha njoftë, me thonë drejtën në kur atë person, po hera parë që e po është kur atë ke festa shqiptare për këto në Bruxelles dhe kë ishte... Amo, më parë këtë se ka një skur, edhe pas të kërë më ndodhi mashtrimi që më bërë një ki, pas të kërë pashmë që ki ishte mashtru si numër një këtu në Bruxelles, pas të e pashmë në më ishte vonë. Pse do thëtë të ka rastis tani me pa dhe viktima tjera në Bruxelles? Shumë, mas të javë që më ndodhi mu, i ndodhi njërit 50.000 euro që i bërë një, atë që rastis. 50.000 euro e ka mashtru? Po 50.000 euro. Po ju, sa e keni pas damin financiar? Unë kam pas 20.000 euro. Do të thëtë 20.000 euro ko pas kohë, apo me fillim? Jo, i herë i kam pas dam 5, pastaj i herë 5, edhe pastaj i herë i kam pas dam, dhe më thonë, gjithë e di, jo, direkt gjitha, ka pak, më thonë, ja kam thonë totale 4 herë. Edhe qka thështë, Andrea, kë, po mrej, a ka pas një datë kur ti ke pas me marë fitimin, bazuar në rastet e kalume, kom pa kështu që premtimet e ti kanë qenë gjithmonë me data, në që datë kemi e marë po, fitimin tre fish? Me data, mo, qa bote ki për shemë, ma bote mu Andrea, ta një ka dalë një super ofertë e mirë, bote dhe më thonë betë, më thonë kurane, bote betë, më thonë betë më ndryshme, në familje, kështu që fut të fisa ma shumë, i më thonë a bashkë, të ka me dalë të shi, dhe më thonë, ka me dalë një shumë e madhe dhe më thonë, kështu më shtrofë, më se ki bote betë, më thonë, e di, shumë manipulusë. Po, qëta faktikisht deshta me të pyta, Andrea, edhe në bazë të asaj që a i këmë intervistu ma heret viktimat që po pretendojnë që jënë viktimat Fisnik Syles, a është kjo person shumë binds, apo manipulus, apo si arrim do më thonë me të bind, me investu prap e prap? Ki janë shëdi është i paparashikueshëm, ki janë shumë binds, o shumë manipulus, dhe në thonë ki i ka gjitha, dhe në thonë person, si më thonë, i paparashikueshëm që ka pa një ditën tim, është i Fisnik Syles, që është të vla, ta mush menes, di me thonë, ton beja, vis me thonë, është shumë i paprashikueshëm, vla, është. Deshta me të pyte edhe diska, a keni provu në herë me lajmru tek organet belge atje? Jo. A keni pas kontrata për qëto investime? Po, kam pas kontrat me këtë fisnike, di me thonë, kontrat. A di ca letra kështu, a di ca, di me thonë, që i shkute në dorë a i. Jo se kena pas... Po, por e kini shkru me numra personale, krejt? Po. Dhe ishta me të pyte e në diska, pasi u patë lajmru kështu edhe ke paracit edhe rastin kështu në përmedia, a ka provu në her me të kontaktu ose me të kërcnu ose në i formë ndryshme? Po, vesë më patë i herë më patë shkujtë mesaj, patë tomë shi video, nëse se së është mire, kena kështu e lartë të poshtë të i po të kërcenime, a mos të kam... A është mundu me të bindë, a është mundu me të bindë prapë që paret ka me t'i këthy? Po, është mundu prapë, a mo
I herë unë e pata hek videon se pata put në TikTok, pas të e prita i muj, më tha mu mas i muj, bote bej, dhe më thonë shumë bej dhe matë ndryshme dhe ti, nuk di, është njëri shumë. E heqe, pas të prit, dhe pas të herën e ditë nuk e prita mo, edhe pas të bote prap, jo, edhe pas të e kam fut në TikTok, kam bo video, kam dalë këtë jetë ojtë qepë, e kam fut, dhe më thonë, e kam fut kudo. Po, çka kish me qenë një mesazh i joti për qytetarët e tjerë, në ashta që i kontakton këj person? Se u kështë thonë që mos të ma shtroni, u kështë thonë se këj person është vërtet, si më thonë, ka shumë shumë njës kë i kajron pa buk këj person, a di, se mu pas të më kanë shkujt shumë njës tjerë, edhe dhe më thonë shumë familjar, i kishin edhe ata fëmit pa buk, se ki i kishte ma shtruë drejnë atë pikë që, dhe më thonë, drejnë pikë të funi që ishin, më thonë, është njëri. Dhe të kështë thonë që mos të mashtroni, keni shumë shumë kujdesi se kjo është shumë manipulues. Andrea, falënderit shumë edhe për krejt deklarata tuja. A kishe me qeni gatë shumë me i lajmru edhe tek autoritetet, qoftë në Kosovë, apo Shqipëri ose në Belgjikë? Po, jam shumë i gatshëm për gjitha.